Cila është pasuria Eduard Ndoca, e deputetit më të ri në Parlamentin Shqiptar, i cili një javë më parë, më 26 tetor 2015, mori mandatin pas dorëheqjes së Arben Dokës. Ftoj deputetin Ndocaj të betohet. Betohem. Kjo pritet të mësohet në mes të muajit nëntor, atëherë kur s'ka dhënë afati 30 ditor, brenda të cilit Ndocaj duhet të respektojë ligjin për të deklaruar pasurinë e tij. Në një intervistë për mediat, Ndocaj u shpreh se ai e konsideronte veten të pasur për realitetin shqiptar. Por se sa është pasuria e tij, kjo ende nuk dihet. Referuar ligjit numër 9049 datë 10/4/2003 për deklarimin e pasurive, neni 3 i tij përkufizon se deputetët janë subjekt deklarimi pasurie dhe në këtë rast prej 26 tetorit është Eduard Ndoca i cili vjen nga fusha e biznesit. Ndërsa sipas nenit 5 fraksion 1 të potnjotit ligj, detyrimi për deklarim pasurie ndaj Ndocajt është jo më vonë nga 30 ditë që nga marrja e detyrës, ku aktualisht deputetit të konsideruar si cowboysi i kanë mbetur dhe 23 ditë afat. Në rast të mos respektimit të këtij afati, Ndocaj rrezikon gjobitjen si penalitet deri në humbjen e mandatit. Ndocaj dhe familjarët e tij pritet të deklarojnë pasurinë e tyre për herë të parë, pasuria e cila sipas Ndocaj është krijuar në Itali ku ai është marrë me ndërtim dhe ka krijuar kompaninë Ndocaj Group.